po vetë fjala islam është paqë. A ka ma bukur, gjithë kjo temë që neve do të flasim sot është përfundume me kaq do të thoja, islam paqë, paqën vetë vetën tonde, njerëzit që futën islam gjenë paqë, gjenë rahati, andaj edhe rinis, që fatkesisht neve kemi pas edhe hytbe në nivel të Kosovës, ka qenë një statistikë e të mërshme, e frikshme, ka qenë që rrëth 900 kusur vrasje, ndodhin prej vitit 2001, vetë vrasje ndodhin prej vitit 2001 deri në vitin 2017. Kushte paqe? Kushte paqe? Paqe. Pa dhunë, pa asgjë, vetë vrasje, e vrasin vetën prej vitit 2001 deri në 2017 vetëm rreth Kosovës 900 e sa raste. Kurse janë tentim vetë vrasje mbi 3400 e shumë raste. Domthon, këto janë shifra të mërshme. Pse? Sepse sot tek ne fatkeqësisht gjejmë raste kur proklamohet prostitucioni. Në format ndryshme, jo në mënyrë direkte, edhe në mënyrë indirekte, ju lutëm. Mandena, proklamohet edhe reklamohet muzika e shfrenuar gjithë natën. Mos ne reklamohet një jetë e shfrenuar. Mandej, fatkeqësisht njerëzit duke kërkuar këtë jetë, përfundojnë në drogë, përfundojnë të ngelur ashtatë zonë me pa dëshirën e tyne, dhe mandejna vjen puna radhës, ndoshta aborti i fëmijës, ajo shkakton edhe më shumë parati shpirtërore, dhe ndodhin ato probleme të cilat jashtëzakonisht e bojnë personin nga një individ i pasër, mendrisht, shpirtërisht, i shëndetshëm, i edukuar mjaftueshëm prej prindërve vetvet, me dalë në një individ krejtësisht tjetër, të cilin ndoshta edhe vetveten e vet nuk e njeh. Për këtë arsye, Islami vije me paqe dhe thot Allahu Azza wa Jell thot, ata të cilët e përmendin Zotin vërtet me përmendjen e Zotit gjejnë paqen e shpirtrat e tyre. Andaj, kur t'je ti brengosur, kur t'je i shtrim, përmend Allah në Allah Azza wa Jell do t'ngrej. Lëshoje kokën tonë në sejdë, Allah Azza wa Jell do t'angrej karshit gjithë njerëzve. Bonu i sinqert me Zotin, Allah Azza wa Jell do t'boj më i mirë për njerëzve, pa marë parasysh farë mendojnë të tjerët. Dhe kjo paqe arrihet, po nisëm për vetë vetës time. Po, ka zë një rast nëse më lejon, vetëm për historisë time. Unë jam një djalë i cili jam rritur me fukarallak. Mirë po nga edukata e prindërve të mi, të cilët me mos pasën e tyre më kanë edukuar, me mos pasën e tyre më kanë shkolluar dhe më kanë mësu Zotin, një, dhe më kanë mësu dinin e Allahut, një, dhe më kanë mësu sunetin e Muhamedit, a.s. Nga dalë me sabër dhe me durim dhe me paqe dhe me të mirat e tyre, edhe pse janë konë të kufizuara, Allah Azza wa Jell më ngritin, nga dalë, më bëri me qenë medresist, më bëri me qenë fakultativ, dhe më boni me arritë edhe nivelin master, dhe sot unë jam këtu para teje. A nuk është kjo madhështia Zotit? Thot Zoti, dhe të gjetëm pa prindër, i thot Muhammed a.s. dhe të ngritëm lartë, unë po marë vetën, dhe ishëm askushi, dhe ja Allah Azza wa Jell ngritin këtë nivel. E neve që ka na mbetët? Një njeri i cili ka kaluën depresion, ka kaluën me një jo stabilitet shpirtëror, ka kaluën në paqën jo shpirtërore, duhet t'i drejtohet Allahut Azza wa Jell. Duhet të kërkojnë nga prindrit e vet që ata të lutën për evladin e vet, sepse duaja prindrit është ajo e cila mbulon gjithçka. Dhe çka unë po e them, po e marr dhe një shembull. Kur kam qenë imam perëndim, dikush ka bërë një punë të mirë për mua. Dhe unë nga ajo që s'kam pas mundësi me i kthye diçka, i thash, Zoti të i ruaj të fëmijët të tu. Zoti të i ruaj të fëmijët të tu, sepse unë s'kam si ta kthej. Dhe ai kishte fëmijët e vegjël në atë kohë. Dhe tha, ani, amin, hoxha. Rregull, amin. Çyse kemi tek ne. Mirë po, kalon disa vite, dhe më tregon, vjen vajza e ati personi, më tregon, thot, hoxha, sa her une, kum pas probleme shpirtërore, sepse kishte përdoru substanca, e të ndryshme, e gjonat ndryshme, thonë, dhe kum shku me mbyt vetin. Dhe sa her dëshiroja me mbyt vetin, mu kujtoshin fjalet e tua që thoshe vetë vrasja është haram. Jo që unë e kumë dikue, po duaja besimtarit e ka Allahu Xhel kanë dikue. Andaj që është e mira? Është e mira që neve të lutemi për tek Allahu Xhel për vllazit tonë, për besimtarët tonë, për njerëzit që i kemi për rreth. Dhe një fenomen do ta përmendi, nëse më lejon. Është mirë që njeriu këtë jetë me bën mirë tek tjerët. Për me gjetë rehatin shpirtërore tëndën, është mirë tjerëve më bën mirë. Po marr, po them prap, po marr parasysh, po i shem ne humanistat xhallarët tonë. Po i shefim. Nuk është më rëndësi nëse është musliman ose jo. Po i bëjnë mirë, po ndërtojnë shtëpia, po gjenden afër, po gjenden me mjete të cilat janë të nevojshme. Bën mirë në këtë dynjë dhe padyshim do të gjesh mirë. Dhe ajo që është më e mira që njeriu mundot më bë, është që mos më i bë keq njeriu tjetër. Mos më i bë keq, mos më i bë pa drejtësi. Po ka zënë një ngjarje. Me Muni, i biri i Rashidit,
ka qenë një udhëheqës i madh. Dhe kur ishte i vogël, babai i tij e dërgon të hoxha për me marrë mësim. Në ndërkohë hoxha e godet pa kur farë arsye. Dhe ai e pyetën, insiston rregullisht, më i thon, pse më godite? Pse më godite? Dhe ky nuk ia jep përgjigjen. Mirë po, kur të rritet me mun i bëhet udhëheqës. Dhe po kërkon hoxhën, i thotë, ja para meje. Dhe të tregoj me mun i biri Harunur Rashidit, po i thot, pse më ke goditur pa të bërë kur gjo? Thot, nuk e ke harruar? Thot, jo, nuk e kum harruar. Thot, e shef që pa drejtësia nuk harrohet. Nuk harrohet. Bëju gjithë shka njëzë, pa drejtësi mos ju bon, sepse nuk harrohet. Andaj, po i bërë dikuj pa drejtësi, pa dyshim që çështjen shpirtërore të ndën, nuk jeme gjithë rahat kur. Andaj, është e udhës, e mirë, edhe nëse i ke bo dikuj pa drejtësi, kërkosh falje dhe ti kërkosh halallëkun, sepse ne jemi njerëz, jemi të gabushëm, i përkryet dhe i patemeton vetëm Zot.